Presidenti Joe Biden është ende i zemëruar nga fakti se u detyrua të braktisë fushatën e tij të ri zgjedhjes më shumë se 3 javë më parë dhe u ka bërë të qartë njerëzve të afërt se ai ishte veçanërisht i pakënaqur me ish-kryetaren e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi, me të cilën nuk ka folur që nga vendimi i tij për të hequr dorë nga kandidatura. Biden e ka vlerësuar përkrahjen e demokratëve pas vendimit të tij për t'u larguar, por ka pasur anëtar të caktuar të partisë që në mënyrën më aktive u përpoqën ta largonin atë nga gara. Procesi që e çoi atë në tërheqje nga fushata e la presidentin mes dy ndjenjave, të zemëruar dhe të lehtësuar, sipas njerëzve të tij të afërt, të cilët thonë se Biden është ende duke u marrë me arsyet që çuan në largimin nga kandidatura, edhe pse ai beson fuqishëm se bëri zgjedhjen e duhur. Një burim tjetër i njohur për mediat e huaja me këtë çështje, tha se Biden ishte i pakënaqur në atë kohë. Zëdhënësi i shtëpisë së bardhë kundërshtoi faktin se Biden ishte i zemëruar me Pelosin, duke thënë se vëmendja e presidentit është e ardhmja, jo e shkuara. Biden e ka zhvendosur vëmendjen te trashëgimtarja e tij, pa pasur nevojë të zhvillojë një fushatë kundër ish-presidentit Donald Trump, ndaj të cilit konkuron zëvendës presidentja Kamala Harris.